besoj që 4 vjet nga sot nuk kam asnjë ekran, do keni vetëm pamje të bukur. Të gjitha objektet janë me pamje, po do të ftoj 2 minuta të shohim. Po patjetër. Qendrat e do vim dhe pastaj okay. Ta shohim sigurisht. Normalisht. Vetëm 2 minuta të shohim. Hajde. Në fakt sot hapet, po hajde shikojmë pak atë. Okej. Okay. Edhe a sot hapet kjo? Po sot hapet. Po. Çabot, ai në mirë. Sa vjet do të punojnë këtu zamin? Këtu do të punojnë diku ke 150 veta, 150. Në punë do një të bërë, po është e madhe qendra. Po. Ja. Është e madhe qendra, ka... Ta shepo më dhe në Vlurë kur kem, po. Një numër i madhi punëturve në monë nuk janë atë shqiptarë, dhe më thonë... Jo, jo, tuaj, edhe këtu kemi shumë tuaj. Edhe këtu? Edhe këtu kemi shumë tuaj. Ta shi 100 hektare, në ka restorante, ka bare, ka Burger King, si për ka një katë të tret me dyqane, plot pa kjo është, si më dhe në restorante është... Ti ku ke 8 milion euro investim përfësisht. A ki pramenu në herë një imaginatën tonë ma qëthurën, ma të guzimshme që Shqipëria mundet më ubo një diçka ti? Ka filluar të besoj 3-4 vite para, me thonë redon. Jo ma herët? Jo ma herët. E qka të bo, dhe më thonë, qka ndryshej, qka arriti me bo një klik? Kos, e pam, pra një, turistet në gjithë botën kërkojnë alternativa dhe bende ndryshme. Po. E kanë parë Mikonosin, kanë parë Ibizën, kanë parë këta, kanë parë dhe pa dëshim që duan një gjë tjetër, kështu që unë mendoj që duke punuar dhe pak më shumë, kjo do jetë destinacion i 10 vjetëve të ardhshëm. E ty çka të shtyn përpara, domethënë, çka është nisën që të motivon mu morë që ka si intenzivisht, shiko, nëse him Wikipedia, e din çka lexon për to, domethënë. Paraja është e sigurt jo, po natyrisht, pra, s'po them që ka qenë kështu, dikur më ka shty paraja përpara. E kur është ai momenti që onol paraja dhe ka fillu, si më thonë? Ja, tash është emocioni pra ata që krijon, me të drejtën, dhe pra ata të mirë që krijon për të tjerë, dhe padyshim ajo reward që merr nga të tjerë që thua sa bukur, sa mirë, sa kjo, sa ajo, të gjitha ato janë pjesë e kënaqësisë që ndjen njeriu kur krijon të tilla gjëra, tash paraja padyshim që nuk është më. Ka qenë përpara patysh. Atë pengojnë, dhe më thonë, kur lexon gjona negative për ty, kur e ki gjithë këtë të arritje, dhe më thonë, kur pasaj... Shiko, unë nuk shqetsojmë dhe nuk më pengon fare kur të gjoj gjithë negative, arsyja është sepse ne, biznesmen, kërkojmë liri biznesi, po kur kërje punë në kiliria fjales, të ndojemi pak. Shtu që duhet i kemi paralel të dyja, me thonë vetër. Okay. Në qopë se negativja është me madhe se pozitivja, atëre mund të më shqetsoj, po kur negativja është 2% e perceptimit po. Të përgjithshëm, atëre nuk më pëndojnë. Okay.